do të bëjmë nëse themi në njësinë administrative gjallëzore në familjen e Zotit Ismail Zoti e përbër për 5 personat dhe është përfitues e një banese individuale 3+1. Banesa vjetër ka qenë 82 metra katror dhe sot përfiton plot 120 metra katror. Përshëndetje, si jeni? Falënderim një, ti sot në afër. Ju falenderoj me zemër, me shpirt. Edhe kryetarin e komunës, edhe në kryetarja ka ndërë shumë afër. Pavarësisht kjo është fia e mbesës time, po dhe unë pata do të nëtyrë, më gjindën mu në zemër. Ju falenderoj shumë. Nuk po e drejtoj të te. A, nëse e mbetoj, në ashtë. Thasë të kisha emocione, po, ndjehem për mua je heron. Jo. Për gjithë. Jo, ka të për mua, po për gjithë. Ta thejmë me shpirë, ku ta thejmë se... Lartë të tuë, po shumë një rëve. Unë e më rëve një shpirë shumë dhe se vetë ta thejmë, po, ta pëzoj të që e panë. Unë ka përnu një jetë, po, nuk arrit atë, ta pëzoj të ta. Po dhe këta e kishë në keqërë? Shumë keqë, ndjen keqë, shumë keqë. Ta gëzojnë, ti bëshë fare shumë, ne... Fare në rojë, jashtë në se... Ne s'kërë asë një dalishë, jam të si janë... Si kërëtari, si në kërëtari, si aji kërëtari të shatit, jam gjindur. Pra nëshë. Po thosha që ne... Një gjërë i kërë në një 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 tjetër banesë individuale, Zotit Gazmend Banushi, 3 persona në certifikatën familjare dhe janë përfitues të një banese 2+1, do të 85 metra katrorë. Kam patur një shtëpi shumë të amortizuar, por tërmeti jashtëkatroi totalisht. Përshëndetje. Zotit Gazmend. Gazoj. Respekte. Urdro. Shumë mirë, ha? Falenderojm. Falenderojm. Gjithë këtë gëzim që na keni dhënë, që na janë gjetur çdo gjë, se ne ishim shumë keq. Kalum një vit shumë të vështirë. Një vit që kalojmë është në ardhë më, inshallah. Ne i falenderu nga gjitha familje të ona, për respektojt, e rrosh për gjithë qka që është bo për shpjet të ona. Shqyr që kaloj, ta më mësaz më kur, pashin më të mirën për para. Amin, amin. Falenderit. Të jeni mirë me shëndet. Respektojt të ulesh. Po ja, po uri vetëm një sekundë. Sa të bëj një kështu gëzuar. Tashi, unë një pikë aki për ta bërë gëzuar ta mamë, e kuptonë sa? Je, falenderu. Rosh për gjithë qka. Zoni, ullu, zoni, ullu, si shkim të atë. Një sekundë të qojë mund të ka nësh, një sekundë. Një sekundë, si shkim të shkim të atë. Hajlo të ashtë. Po, ajo që ishte, ishte në gjëndet keqë, e? Themi që ishte mirë, themi këtë me në kemi në vetës. Themi në drejtë, e këtë. Me ta që në gjëndet më gjithë, nga kia, bë. Edhe zonjës këtëm shumë.
Ti ndodhe në Shqipëri që u bën gjithçka. Se ka ndodhur gjithçka ka ndodhur në gjunë për të tjerët kanë edhe atë mundësi me umçef se janë më shkurtër. Unë jam me javë. Unë jam me javë nuk më çiven dot shijoj boj ose do të boj, s'kam çfarë bëj. Ndodhe ja tu bën shumë gjithmonë çat ke shjetën, a kupton? Para se të vishim këtu ishim në një shtëpi tjetër që ishte një familje në emigracion. Zotë Ismail, Zotë. Edhe si kemi da, edhe kur janë në emigracion, ju është prish pasuria që kanë këtu, ja kemi sistemu, ku të duham këthen, edhe ka një shpitre, ose javi me qera, bënë qëtë duhet. Qoshi, falenderu se gjithë e ke plotësua dhe po e plotësua në akoma? Maksimumi do bëjmë. Ti pa që gjithë. Ajo çatrë për zemër. Maksimum jo. Era Samale. Samale diose. Jo, të ndarosh Samale, do të ndarosh. Të ndarosh Samale, ajo tan. Gjithë mirat. Jeni mirë, keni shëndetin, gëzimin. Zot inshallah. Edhe ajo një herë, kushim të hajmë. Gëzim. Edhe një herë. Pak të ti. Me dije. Jesi ajo aty. Shifeko. Me të e jesi kjo. Ajde, një pashë. Gjithë mirë. Falenderit me pashë. A të zonë. Roshë. Një një një. Pio, pio, pio la pure. Respekt. Respekt. Pashë një e poli. Për e poli, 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 jeni shumë mirë. U bëf shitë që njërë, për të të jetë të po. Shumë, zuar, zdo të mirë. Mirë shkolla. Po, shumë. Bravo.